Presidentin Rugova e të kom taku mas luftën në Stuttgart. Na, janë i sëmëne me rej, atërë. Apo kuptan, ato kërkesat e mija ka qenë për mbrojtje, për avrosit. Presidentin Rugova e të kom taku mas luftën në Stuttgart. Për jetë po. E përmani edhe atë? Po, përmani. Në Stuttgart, kërë e po, ku kon taj zema, krejt kryesia e LDK-së Gjermanisë, a Zvica, që në kontë. E mulli, mund patë përbo. Hajde ka një qëtu dhe u ula unë. Cili vit? 99. 99, oke. Okay. Në fund ta nuk e di, dhe më thonë, edhe... Na, janë isën me rej atërë me vroa. Të që janë isën ku a u vro aji Hakimiri, u vro nda, u rehen nda, po këpëtën, edhe presidenti Rugova tha, i kumë thonë kryesis edhe kryetarëve digve, më të dilni vetën. Merë një pa një djolla, dika një qika, dilni kur dilni notën, më të dilni notën. Situata e tilë, na nuk e kemë për detyrë me bo rrugën e trenit. Edhe nëse i bje dikuj një gurin kry kur të qelëm të nilin, na nuk zhëna milion punën. Metaforë për... Po, metaforë po, për punën që jem të e bonë. Na kena me bashku brigje që i bje kanë me bo koalicione. Mi bo një urë që bashkujnë brigje. Sepse nuk mujna do të me bo urat për me shku treni. Më lëmejt kena me ka për ty me bo ura. Jërshet diku i koma, na nuk mujna me nojtë punën. Po, o, president, thash për në vrasin. Na do të më mbrojt. Ishtë fjallat të mbrojtja. Po. Apo tha, të lutëm, jo. Tha, unë du më të amon një shembl. Edhe mu një shembol shumë interesant që ata pa makputin edhe. Ama mirë me në vro 500 vetë pej PDK-je e 500 pej LDK-je, ama mirë me në vro 1000 vetë krejt pej LDK-je. Haj spikoj, ma thati. Jo, ta shumë në zdive, qështu nuk shkallë. Edhe për të spikoj, në ma mirë me në vro 1000 krejt pej LDK-je, ashtu kështu i kemë 1000 shqiptarë vronë, se me në vro 500 anej, 500 kënej, këta që kanë një kësërbin pej Kosove, këfori, me në hinë mes me ndo, dhe pavarësia Kosovës më shtyra fatë pacaktum, na më bo qenit zonë mësë më në gjohë të më bo më vro të sopa më bo në me vete, më bo luft qytetare, dhe kur në vroa një mi për LDK, dihet për cilë përgra për vjekrimi. Se nëse vroa në 5 në 5, nuk dihet cilë përgra për vjekrimi, dhe ta shkanizmë më të kofutu cilë ka u vjekrimi. Dhe në po në kohëm, pëse, valohë, valohë, jenë rogjirja, se u kuptu cilë ka u vjekrimi, më pas vroa në 5, ose në 100 në 100 në, a i lbo gushu. E do më onë nuk e konë në qatë kuptim që ja kanë dhona sa. A do konë kuptimi tjetër, por nuk e qesin ata, po kuptan, po konë problemi që më mbrojt. Apo të, më mbrojt, edhe na, më mbrojt, që për në vrasin. Jo, të lutë, të farë zua, më mbrojt heqë për rrinë në shuni, ma prit dhe plume në shuni. Apo kuptan që ka doshë me thonë. Ma miru me të vrojë me shujt, e me ditë për këtë ka për vërgrimi, se me vrojt janë i. Apo kuptan, ato kërkesat e mija ka qenë për mbrojtje, për në vrasin. Edhe e kanë morë si në kontest se kanë leon spjegimin dhe në fund, se është spjegimi, është një gjajshëm, qështu që me thamë tani. Por, se kanë leon dhe në fund. Dhe Ibrahim Rugova u konaj që e ka te kalu vla vrasin, e ka te kalu të qytetare. E di pëse e di? Pse? Sepse e kom taku Eridin Kuqin, edhe në thamë as gjedhive viti 2000, ka pos më bo luft qytetare. Eridin Kuqi? Eridin Kuqi vetëne. Dhe të jënord edhe kanë thonë, nuk i njohem zjedhet kur. PDK-ja? PDK-ja. Po. A kanë thonë, këra me luftu.